të tri mëdhëvet Maliki, Shafi dhe Hambeli është fars që duhet më dhënë, ndërsa tek mëdhëbi Hanefi është vajib, që është kategori më ulët se farz. Ata është pjesë e seriozitetit edhe obligimshmërisë. Po merret në mënyrë obligative. Për shkak se e pastron njërin prej gjithë atyre lëshimeve që ka bëjë gjatë muajit Ramazanit, që në aspektin e shikimit, dëgjimit, gjuhës, apo runa zotë ndonjë veprimi që nuk i takon një agjëruesit veprej ashtu, ndaj se lloj pastrimi e Zotit Dhul Xhelal e ka obligu këtë lloj sadake ndaj të varfërve. Cili është thotë baza ose argumentimi i këtyre fukahave që konsiderojnë obligim këtë dhënie? Hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që është tek Buhariu dhe Muslimi, Allah i lartësuar e ka obligu sadakatul fitrin për çdo musliman. Pra ky hadith është argument që merret prej tyre se është obligim për çdo musliman të jepet ky lloj sadake. Në një farë mënyrë decisive edhe në tekst hadithit është vërtetu obligoshmëria e dhënies, nuk është punë veç interpretimi apo vullneti i fukahave. Po është përmend farad Allah ja ka bë obligim besimtarëve që ta dhojnë këtë lloj sadake.